Deputeti shqiptar në Kuvendin e Serbisë Shaip Kamberi ka reaguar pasi Ardita Sinani, këshilltarja politike e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, është ndalur nga policia serbe për mbi një orë në vendkalimin Muçibabë. Kamberi ka thënë se ka kërkuar sqarime nga policia në përshef dhe ministri punëve të brendshme, lidhur me këtë incident duke shtuar tutje se policia politike e Vulinit po synon të nxisë tensione në Luginë. Policia e Serbisë sot në vendkalimin kufitar është Serbi-Kosovë, Muçibabë në përshef ndaloi mbi 40 minuta Ardita Sinanin nën kryetare e partisë për veprim demokratik. Sqarime të tjera nuk kanë dhënë, prandaj kërkova sqarime nga policia në përshef dhe ministri punëve të brendshme lidhur me këtë incident. Ndërsa është e qartë se policia politike Aleksandar Vulin i akuzuar në Shqiptar për trafikim me narkotikë dhe armë për përfshirje në afera korruptive, përmes përdjekës së figurave politike po synon të nxisë tensione në Luginën në përshef, tha ai.